Kryeministri i vendit Edi Rama ka zgjedhur rrjetet sociale për të publikuar dy foto të spitalit të fëmijëve në Durrës, shoqëruar me fjalët: "Sot dhe dje". Shihet qartë dallimi mes vizionit ton për shëndetësinë dhe realitetit të shëndetësisë që trashëguam nga ata që sot shesin përditë dëngla se si duhet qeverisur shëndetësia. Pediatria Durrësit është një investim me vlerë 3 milion euro me një kapacitet prej 70 shtretërish dhe do duhet të ishte gati në përfundim të kësaj vere. Të paktën siç premtoi më herët ministri i shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale Ogerta Manastërliu. Në 7 mars të këtij viti ajo njoftoi se godina do të ishte gati brenda verës. Megjithëse kryeministri i vendit postoi fotot nga Pediatria Durrësit, ky repart aktualisht nuk është funksional. Burime pranë Spitalit Rajonal Durrës konfirmojnë se ajo do të jetë gati brenda janarit të vitit 2021, duke ofruar kështu shërbime për pacientët e vegjël.